Shqiptarët, populli më I varfër I Evropës, I varfruar deri në palc nga Edi Rama, paguan naftën njësoj sa Gjermanët, populli më I pasur I Evropës. Pse? Për shkak të taksës Rama, mbi 300 lek për litër e rriti, vit pas viti, me efekte drejt për drejt në çmimin e bukës, në çmimin e zarzavateve, në çmimin e shërbimeve dhe bazë, në çmimin e çdo gjëje që blejnë shqiptarët, nga mëngjesi deri në darkë, të voglushët dhe pensionistët, çmimet janë rritur, kosto e jetesës është bërë e papërballueshme. E vërtet apo jo? Është bërë e papërballueshme për shumicën dërmuese të shqiptarëve, jo më për 5 apo 10% të më të varfërve e më të pamundurve, po për shumicën dërmuese. Profesionist që punojnë nga mëngjesi deri në darkë, inxhinierë dhe mjek e kanë pamundur të mbyllin muajin, po tjerët, po ushtriat, po punëve që rritet, e rritet nga mëngjesi deri në darkë. Po ata qindra e mira, pronar biznesesh të vogla, të cilët kanë përfunduar për koferën e bukës, sepse taksat e vangjush takos krimit dhe e diramës e narkotrafikut janë më të lartë se sa fitimi tyre vjetorë. Kjo është arsyeja, sepse prindër shembullor, qytetar shembullor të Durrësit, Tiranës, Shkodrës, Vlorës, Fierit, Lushnjës, Pogadecit, Elbasanit dhe mbas Shqipërisë, detyrohen të largohen emigracion, sepse fitojnë më shumë lekë si pastrues në Gjermani, se sa si biznesmen të vegjël, apo si profesionist Shqipëri. Ky është tipi dhe krimi I Edi Ramës dhe bandës ti. Kosto e jetës për çdo shqiptar është rritur, por Edi Rama dhe banda e tij e dutve nuk kanë të ndalur. Vazhdojnë të rrisin taksat, vazhdojnë të shpikin tarif pas tarife, i kanë vërsulur ekonomisë, ushtrinë e tatimorëve të korruptuar, banditë të babësitur që kanë një dhe vetëm një qëllim, të zhvasin dhe kacilën e fundit nga xhepat e shqiptarëve të varfëruar.